Jam shumë i keqardhur që kjo dalje ime sot u provokua nga krejt e kundërta karakterit fort dhe virtyteve që e kanë karakterizuar pozitivisht përballjen shqiptare me dy të këqija të mëdha të një viti të tërë. Ashtu siç kishte premtuar më një herë pas akuzave të liderit të opozitës Lulzim Basha në lidhje me manipulimin e shifrave në morgun e Tiranës, kryeministri Rama sqaroi për publikun sipas tij të gjithë këtë zhurmë. Në fjalën e tij të paraprgatitur dhe të transmetuar përmes faqes personale në Facebook, kryeministri hodhi poshtë të gjitha akuzat. Ne nuk mund ndajmë politikisht edhe për numrin e të vdekurve, apo fat koprisht të bëjmë politik deri dhe me skenime fotografike nga morgu i spitalit. Madje ai përmendi edhe prokurorin duke lënë të kuptoj se ajo si institucion e çmon vetë nëse ja vlen të nisë një hetim apo jo. Por që do të thirrej prokuroria edhe për të vdekurit në spital, në kulmin e luftës me pandeminë, duke krijuar një trysni kaq të tepërt, për mjekët që sot ka nevojë për solidaritet, mbështetje, inkurajim, mirënjohje, falënderim, kjo e tejkalon nivelin e neverisë për politikën e këtij lloji dhe hyn në sferën e përbuzjes për çnjerëzore. Prokuroria di vetë detyrën e saj. Nëse do ashtu të arsyeshme të përfshihet në këtë lemeri politike për të zbardhur një marrëzi kriminale të kësaj madhësie, askush nuk mund dhe nuk do ta pengoj. Teksa të gjithë retorikën e tij e kanalizoi tek një pakic siç e quhet ai opozitën, e cila për pushtet po përpiqet të bëjë gjithçka, madje edhe të bëjë politikë me të vdekurin. Por ne nuk mund të jemi rasti unikal në Europë, ku qeveria lufton orë çast me gjithçka mundet kundër Covidit, për të mbrojtur çdo jetë shqiptare dhe opozita, bashkë me presidentin, bëjnë aleancë me Covidin për të rrëzuar qeverinë, të dalësh e t'i thuash popullit që qeveria po fsheh numrin e të vdekurve, do të thotë ka përsesh çdo kufi të demokracisë, madje edhe çdo kufi të luftës më të çartur për pushtet. Në fund, kryeministri me një gjuhë të qetë tha se na pret një dimër i vështirë, por nuk do donim kurrësi të mbylleshim edhe një herë. Ndaj ai u kërkoi qytetarëve të jenë më shumë të ndërgjegjshëm për vete dhe për mjekët, të cilët po luftojnë çdo minutë me këtë armik të padukshëm, tha Rama. Natyrisht, gjatë fjalës së tij, ai ka mbajtur mjekët si refren për të treguar se janë ata që po përballen përditë me virusin, teksa opozita sipas Ramës e ka të gjithë synimin për të fituar pushtet përmes frikës së mbjellë me lajme të rreme.